Efektivi i policisë Berhan Bajraktari pranon se video e bërë publike është e tij, ndërsa gjatë dëshmisë para kolegëve, mohoi akuzat për ngacmim seksual të vajzës së mitur në Malsinë e Madhe. Sipas tij, materiali video nuk ka lidhje me 15 vjeçaren. Ndërkohë për këtë rast shkoi në Malsinë e Madhe edhe ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, i cili deklaroi para mediave se për policin nuk ka denoncim. Policia e shtetit po kërkon që mbron dhe gjithë organet e policisë të shtetit po kërkojnë denoncuesin i cili nuk gjendet. Jan ofruar atëherë nëse nuk ka një denoncues. Sepse duhet të parandalojmë çdo mundësi intimidimi të një denoncuesi potencial. Ndërkaq deputetja e Partisë Demokratike Oriola Pampuri nga nën komisioni barazisë gjinore kërkoi shkarkimin e ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj për rastin e policit në Malsinë e Madhe dhe gardistit në Tiranë që vrau bashkëshorten e tij, si dhe largimin e Elisa Spiropalit për publikimin në media të prindërve të vajzës 14 vjeçare që u përdhunua në Kavaj. Në emër të opozitës, kërkoj që Sandër Leshaj të dorëhiqet përballë tre rasteve të paprecedent që ndodhin brenda pak orëve dhe pak ditëve. Okay. Shkelni të kodin ligjor sigurisht për duke shkuar dhe duke nxjerrë me fytyrë prindrit duke i detyruar. Ministra e Sotë ju nuk mund ta marrësh fjalën, më fal. Kjo ngjarje si dhe përdhunimi i një të miture në Kavaj nga shokët e klasës kanë tronditur opinionin dhe kanë gjallur reagimin e shoqërisë civile. Në disa qytete janë shënuar protesta.